Hemos gozado cien. Se pasa que ni arroba, ¿cómo es que hemos venido a duque? Por mí, ¿por qué un día te lees? ¿Por tú si te lees? ¿Yo? ¿Qué dar? ¿Tú duque eran, Pucia? Si te lees, ¿por qué tú me dones? Çë të shetë? Ideja është që duhet i rezistot të ndimit, e kupton? Ideja është që duhet i rezistot të ndimit? Po. Shumë bukur. Tani... Dhe ti re fare let. Tani ti më ftove për të dalë të plajë. Po pra, unë të ftova për një shëtitje miqësore, shoqërore. Po mendoj se nuk dilet nga situata duke hedhur gurin dhe duke fshirë dorën. Me gjithë shokët, kështu e bën, i vë frutat e buza që ti marrin. Fakti që u shtyva të bëj këtë takimin me Kletin ishte pikërisht edhe kjo, mbase nuk kam pasur shumë marrëdhënie të afërta shoqërore me të, më shumë se ç'mund të kem pasur me çunat e tjerë. Ti si mendoj se do reagoja unë pas provokimit që më bërë? Okej, ram që të dy prej të provokimit dhe... Jo, nuk po e kupton, nuk po të fajsoj. Ti shumë mirë bërë. Thjesht ideja është duket sikur po viktimizohesh pak. Ishte një puthje, të putha unë, s'ka ndonjë gjë për ta bërë kaq të madhe. Ishte diçka momentale, ashtu siç ja bëra të qartë edhe atij. Ti më sfidove, unë ta pranova sfidën. Jo pak, nuk ka fare lidhje, nuk ka fare lidhje viktimizimi. Situata nuk është bërë tragjike vetëm për faktin që ti më puthe dhe unë të putha ty. Okej, nuk është e thane që të putha, më puthe dhe ajo ishte diçka e ndjerë dhe o popo si do vazhdoj. Qëllimi dhe ideja e gjithë kësaj situate është tek shqetësimi që është krijuar tek banorët e tjerë për uljen e çmimit. Situata me Kletin është bërë tepër acaruse, më ka stresuar jashmase, por që do e mbyll një herë mirë dhe të jetë e qartë për të gjithë. Unë këtu sëse kam ardhur për të zbatuar rregullat, kam ardhur në një vilë për të kaluar mirë. Po po zihet brava. Po pra po se i kam përball, po s'po e kuptoja. Si e ka nisur ta? Këta puthen, zihen. Si e ka nisur ta, duke se do na fusim 20.000 euro minus. Edhe ideja si do e rregullojmë situatën. Nuk është i vëdhe aq shumë faja Angelës, sepse i janë dhënë puthin nga hundët. Dhe fakti që u mërzitën gjithë për pjesën e uljes të buxhetit ndikoi shumë të ajo. Nuk duhet të ndodhëm na, kjo është e gjitha. Situatën rregullim shumë kollaj. Okej. Okay. Në rregull. Siç e thamë do të. Në rregull. Siç e thamë ti, do të bëhet se përfisë. Po diskutojmë pak situatën që ndodhi dje. Po ani ndodhi mos e vim mend në muzikë, ora. Se do shkon. I rrezikshëm ai Kledi. Ishte një puthje që kuptohet nga anën e të dyve nuk ishte fare ndjenjë, thjesht më sfidove, e pranova sfidën dhe kaq. Ndoshta meritoi diçka më shumë se kaq. Kështu që mbyllet këtu ky muhabet i puthjes, edhe ti, meqense ke ardhur për të ruajtur buxhetin, po normale. Mund mos vazhdosh me këtë skenë. Po shumë bukur, në rregull, edhe ti mund t'ju rezistosh tundimeve në rast se do edhe ti që të ruash buxhetin. Jo, unë nuk kam ardhur për të rezistuar tundimeve, ti që ke. Po mirë, pa për atë çmimin që është vendosur. Mund të vazhdosh të rezistosh tundimeve. Faleminderit se po më prishje momentin. Deri diku më mërziti, por që më mirë që ndodhi kështu.